Si pas një hulumtimit të Institutit Demokratik të Kosovës në partneritet me rjetin avonet lidhur me transparencën komunale, Ferizaj është ranguar në vendin e parë për transparencë për gjatë vitit 2023. Shefi Kabinetit të Kryetarit Aliu Alibion Sherifi ka thënë se ky çmim ka rezultuar pas angazhimit maksimal të administratës e gjithë punonjësve të kësaj qeverie. Komuna e Ferizajt pra është komunë kampione sa i përket transparencës komunale, vlerësuar kjo përmes mekanizmit përkatësisht instrumentit të transparometrit komunal për vitin 2023, për cilën janë grumbulluar një numër i madh të dhënash të publikuar në vefaqen e komunës, po ashtu dhe realizimin e aktiviteteve të ndryshme në kuadër të administratës komunale, e të cilat janë vlerësuar në kuadër të këtij mekanizmi që ka bërë që komuna e Ferizajt në mesin e 38 komunave të Republikës së Kosovës të marrë rol prietar, pra të jetë komunë kampione sa i përket transparencës komunale, një vlerësim ky nga Instituti KDI, pra një mekanizëm, një institucion që vazhdueshëm ka përcjellur punën e komunave të Kosovës, këtë rast edhe komunës së Ferizajt, natyrisht një pasqyrim, ky vlerësim pra është një pasqyrim i përpjekjes për kushtimit që ka qeverisja e drejtuar nga kryetari i komunës, Agim Aliu, pra në fushën e transparencës, por edhe llogaridhënies dhe bashkëpunimit përkatësisht bashkëqeverisjes me qytetarët. Pra, i gjithë ky raport, e gjithë ky epitet dhe ky vlerësim i bën nga KDI, pra është rezultat i një pune të administratës komunale, prirë nga kryetari i komunës Ferizajt Agim Aliu, drejtorëve drejtorive komunale dhe gjithë mekanizmat komunal në fushën e transparencës, gjë që është marrë ky vlerësim. Sherifi ka treguar se komuna Ferizajt ndër vite është vlerësuar lart për transparencë komunale. Ne kemi objektiva të qarta në fushën e transparencës dhe llogaridhënies komunale. Ju e dini që komuna e Ferizajt nuk është hera e parë që shpallet komunë më transparente në nivelin republikan, pra në nivel vendi. Ju e dini tashmë që për vite me radhë nga organizata të ndryshme në matje të ndryshme që janë realizuar të indikatorëve të performancës komunale, përkatësisht edhe të transparencës komunale, kanë bërë që komuna e Ferizajt, pra në vlerësimet e tyre, komuna e Ferizajt ka dalë komunë lidere sa i përket kësaj fushe, andaj ne jemi të vendosur, qeverisja Aliu është e vendosur sa i përket transparencës komunale dhe do të vazhdojmë me punën tonë të përditshme, me përpjekjen tonë maksimale, duke angazhuar gjithë kapacitetin tonë njerëzor, profesional, intelektual, pra që të bëjmë më të qashme për qytetarët, gjithë qeverisin, për të bëjmë më të qashme dokumentacionet, pra që dëshmojmë veprimtarinë që zhvillohet në kuadër të komunës e Ferizajt, punën e drejtorive, punën e kryetarit komunës, dokumentet e ndryshme legislative. Komuna e Ferizajt ka fituar vendin e parë në mesin e të gjitha komunave të Kosovës.